Hiç mos ki gajle, rri pak kasavet se rri unë gati. Derisa të vini ju. Çka e ka nërmend me bo mër këta? Ma ka pshtu jetën, Sadri. Ma ka pshtu jetën apet. Se mas shpine më kish pas dorë një qetnik e s'e kom hetu hiç. Që që, shkon ka merë në qafë mëre? Valla gjithë kom pas menu që nuk ka ma i zoti se Xhaferi. Veç kësi reni nuk ja boni bam. Kush bre? Pasha Zotin nuk ka ma i zoti hiç. Unë po dyshoj veç në Dalipin. Amo muj, hala s'kena mujt me ja nxit një grep dikun taman. Ti, kogja shumë kishe pasu në farë hangore që i theshe, po e s'ish kon hangor, po ish kon hamor. Veç ikin qafirat shpejt se pa tu me bo nomin. Jo bre ja kum ni pushkën juve, tak, tuk, ka një here. O vlo, unë s'ja kum do pushkën kurr. A je konë veç ti me Dalinën. Kur keni dosht me ja çu bukën mjeshtit te hani. Po baci Xhafer, veç na dyja jena konë. Po më duket shkoi apet baci Mehmet dika me Sadrin. Po shkoj te dyert e tina, kishe nuk po di kurgjë. Unë kurrë nuk besoj që Dalina ka punu diçka mshef teje. Ajo nuk ka pos faj kurgjë. Ju ja u keni lonë krejt thot, kurgjë para shpirtit s'ju keni lonë. Ata te na kanë me ardhë me lyp. Qysh njënë e ti, o gospodin, ti ki zemrën e mirë. Djem, hallallëku, se keni luftu bash ashtu që që hije. Sadri, që rësmoni. Mehmet, bashkë më dosht me të vetë, shka unë punë që ti as mundet bre? Kapedan, me leje tone, ja kisha maru një qervish, a një çorbë të Marokut. Ti vetë na ke thonë që të treve na don si me na pos evlad. Po ju kom thonë edhe ju du. Bac, e kom pa një andër. Po Dalip masi je ti shejtar i mirë shko dil vraj leprin ti, unë e baj qervishin. Edhe ashtu krejt e dinë që ja kam zanat. Fole ti po. Unë pata qef prej durve të mia. Kom kujtu bre se në këtë nahi është veç një poslanik edhe një zavendës. Xhaferi edhe ti. Qe besa edhe unë kom kujtu qashtu, po isha kon gabim. Nuk më la muja me zi çorbën unë. E pata një shans të mirë për Faleminderit o djali jem që po të bjen men për neve. Dada Gjyl, mundesh me më thirrë veç Faik, se mu djalë nuk më ki. Tash, si poslanik që jam, unë kam drejt me ta marrë tepricën e millit, çka e ki. Millin? E pse millin tem? Po qashtu fol oj çikë, nashta muna me të nimu diçka. Ti me m'nimu mua? Po ti me koj zoti i kishe nimu vetit. E nuk kishe met varre atij njerit të shkret. Po një herë veç Faik, tani të këqyro. Qa është puna e këtij djali, more? Kurgjë s'pat marrë vesh. Po, deshta me të falenderu që ma ke pshtu jetën atë ditë. Ka shkep miell e dredh në pikë ditës, pa i dridh syni hiç. Qysh ashtu? Ku e murr ai miellin? Ai nuk është as i këtij katuni, qysh ka guxu? Po më doket fort e paske rënu kryt me këto punë, Faik. Nuk janë këto punë për ty. Merru me do punë tjera. Mu marrë me sharre me të shlitë sikur ti a? Jo bre burrë. Mehmet, kur e patën vra Elin, unë i pata shku ratë këtë në kancelari. Ja thash tonat, shka ku menu me ja thonë. Po po që as shaj nuk e ka lo. Tash të mora vesh Fik. Domethonë, ko ka një djalë që ko ka ikë prej burgu, e po don me ardhë te na në qetë. Aha, aha. Unë po menoj Sadri se është mirë mu tubu katuni, edhe katune tjera, edhe me shku në borë stanicës. Sadri, dikush duhet mu dënu për këtë punë, se janë vra njerëz pa faj. Merre dikan prej shokëve edhe shko me Fikën. Veç sa të muni kujdesu mues. Po a pishe more që ja ke nis me fol me fjalë zyles, edhe kurrë ma mos më thuj për qëta. Dan! Hajde rri gati qëti kazoni që. Kur një të pabesë s'ta kom bo. Ani kush e ka xerë Elis bukën, bro? Çka thu ti, mos me ta glasit Xhaferin. Ne, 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 nuk guxon me ndodhë ajo. Ma të mirë se Xhaferin, këtu na nuk mujna me gjetë. E po, ka shoku ku mjellet nuk korret, o Sadri. Sot ka konë kismet. Po, hajde shkojmë poshtë në shpellë. Besa edhe do bukë gati është u bo, se udhë larg kemi bo deri këtu. Dan. Shko merri do krone se të paska shym zjarmi. Shko se unë po pritoj me shku. Jam lodhë. Ose kallzom pse ke dasht me ma myt djalin, ose po t'i nxehi dhetë copa në ballë. E vogël, e vogël, veç punën e bën të madhe.